Popullsia e Shqipërisë jo vetëm që po plaket, por edhe po tkurret me ritme të shpejta. Ndonse në fillim të viteve 90 kishin popullsinë më të re në rajon dhe në Evropë me moshë mesatare 28 vjeç, sot ajo është 35.4 vjeç. Procesi i plakjes do të vijojë. Mosha mediane e saj do të arrijë në 42.1 vjeç në vitin 2031. Në 10 vitet e fundit numri i popullsisë është reduktuar me 333.000 banor, pasi nga 3.195.000 në 2010-ën, më 1 janar 2019 rezultoi të ishte 2.862.000 banor. Hemoragjia nuk do të ndalet, pasi sipas projeksioneve të Instat për 5 vitet e ardhshme, popullsia do të reduktohet në 2.7 milion banor. Për sociologun Zydi Dervishi, janë disa arsye që vendi ynë ndodhet në këtë situatë. Arsyet e kësaj hemoragjie të rëndë problematike për të nishmet dhe të ardhmen janë të shumta. Natyrisht gjendja rënd ekonomike, një sistem pa barazish, një çroditje e sistemit të vlerave në qoqen shqiptare ka bërë që ky vend të duket i huaj për shqiptarët. Njerëzit e mençur të këtij vendi, adetarët e këtij vendi, t'japin sinjalin sos. A dhe un rrezik. Profesor Dervishi kurjen e popullsisë e konsideron si një këmban alarmi. Koeficienti i njerëzve në botë që duan të emigronin 75%, por nuk pritet struktura e popullsisë në këto vende, ndërsa shqiptarët në Republikën e Shqipërisë, sipas statistikave, kanë emigruar më shumë se 46% për 30 vite. Nëse kjo hemoragji do vazhdoj me këto ritme, pati ekzistencës popullit shqiptar në Ballkan është në rrezik të madh. Të gjithë treguesit demografik bëjnë të qartë rrezikun që na kanoset si komb, pasi shtesa e popullsisë po shkon drejt zeros. Në vitin 1990 në Shqipëri u regjistruan 82.000 lindje dhe 18.000 vdekje, ndërkohë që në 2018 janë vetëm 28.934 foshnja, kundrejt 21.804 vdekjeve. Ndërsa të dhënat për tremujorin e parë të këtij viti tregojnë se lindjet tejkalojnë me vetëm 37 numrin e vdekjeve.